Klikoni në linkun www.faktoje.al. Pas thirrjes së Faktoje, shumë qytetarë kanë paraqitur ankesat e tyre në adresën tonë. Pas ankesave të qytetarëve, ekipi ynë ka bërë verifikimin në terren. Karatërmeti i 26 nëndorit 2019. Erdhën e verifikuan edhe thanë që janë të pabanueshme. Mbas një viti, na thanë për bonus. 6 muaj janë marrë bonus dhe të tjerët nuk janë marrë akoma. Ne e kena shpinë me qera tani, do në nxjerrim mes katër rrugëve, sepse ai zoti i shtëpisë i don lek. Duaj një çatisi për kokës, se këtu nuk jetohet. Faktoje po ndjek të gjithë procesin për të orientuar qytetarët që kanë kërkuar ndihmë. Bëu pjesë Faktoje ti.